Refuge. Pe ku refuge, beqe. Ele hajde, hiq pa hajde ti dil që të. Hiq ma që të më sëm qërve marrë dhe të me tarë. Qysh be pse me po pse s'më ke thirrë faqezi. Po dhe se ka ja bua kërule ke bon dyth, po që ata se ke bon restorant, se ta kësha nxonë derën në pace e qyqe. Që sa gruja, sa mashallah, mashallah. O, o, sa ku, o, për hajr, për hajr, për hajr, për hajr e me gëzime, o, për hajr. Qa, qa është, ha, se na, nuk jena këtu në fushat LDK-s. O, beqa. Që veç farë beqe si luqk. Këm pëlqen, LDK kush e den, kështë se shë LDK-n. Po, vëllai, çfarë? Po ta hum shaza, ç'është të të Po vëllai, po. E ja, si ai të zoku jam vlerimi, ka të fryna i shkë. Ka të fryna. Që s'pja nalë bukurin. Po s'pënalet bukuria, sa më bo. Bukuria s'pënalet? Jo. Ka dalë pi dora? Ka dalë pi dora. A ja hënë të drejtë që ke kua qyqe? A bidja ku është poshtë që të zëtë? Ma shumë ti a bidë për të jem gëzue. Qa të kanë bërë aty, ti martojnë tash djelë, qa të kanë bërë aty, zoti është i madh, tash këto kanë lakësi tyler. Unë këtë këtë kres. A bide kthej të kible. Qysh je? Për hajr. E me gëzime. Pasha zoti komplimentet kanë mojt mira, peshe hala gjallë. Po se bukuria të vetën e kërë hatue. Po e vallahi, edhe ato me stil. Po, me stil, veç. E nash me qika, ja ti tezë sa me hongër, ja ti me hongër e trash heci. Veç vallaj graju kanë lonë natë. A ki motër nënën pot? Unë e veç atë, shëran. Eh, jo ka lonë natë midis dyzi me këtë frizura me bo hargji me palidhje. Vallaj po, tash ftoft ju shkrihe frizura. Po ju nuk ka pak të shpia se jëm këta burra për gjalli, a i ke po me përdosma. Këpucat 100 euro, frizura 100 euro, fustani 100 euro, 300 euro, ai rrogë 250. Tani se të mëtari burrit që me vallëzu, e ku me vallëzu i prehen kont? Të notën e nam grun, gruja në spital të njëqit, pej namve. Për hajrë koft edhe po ju them komplimente që e keni bo këtë farë fjallu që na bërë. Na më të restorantet, po ju kallzoj drejt. Pasha zo, që me çfarë ajri i pastër, si luçk, në restorant aty njështë, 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 ta të bahri thaqit njëqit. Fexha, ku është be Fexha? Shi Fexha të frizerka. E qysh s'ka me të bova ki mo se ka me t'i nuk flekt ajo. Fexh? Kum pas me zarf me tarë, për masi së më ke thirë ti, më ka thirë Abidja me cak. Për hajr e me gëzime. Që ta qaj bojnë që të fejesa në për burre. E hëngshi për të mirë me të shnur se darsëm s'ka. Kena aq aq ashtu peç, se s'ki, mos e bë budall se s'ki nevojë se njëjtë është, se ka ti më thirr më shumë të kjo. Po e rraf, nuk ja bëj. Rraf bën ja. Se kjo qyqja, A guxoj me të veti çka? Ha? A je single? A? A je single? Për kënë kije? Po veti unë një. Për vetja? Po veti. Po se kënaqe këto veç kështu edhe me mua. Kam të drejtë që ke jetë. Dihet që je. Reja por që ke Mashallah, për hajr. Niva që nusja është me Real Madridin. Për mi o plas zemrën familjes. Se ta kret me Barcelonën. Edhe niva që nusja është me Vetëvendosje. A? Vallahi, a kthehet Mercedes me plin jo, s'të të kthye. A jenë miqtë të ajo? A këtë një ardha? A? Ja bo, dy tavolina, pse që doshte? Me marrë krejta, bo, pas ki ardhë. Që që po i them se një miqtë personalisht. Burra jënë, bujar, fisnik, trima, pare kanë shkollum të natë mirat, nusja dy herë më mirë se këta. Nusja një herë dhe vjetë bëhet nervoz. Veç, mos e bën nervoz se pasha shpirtin e nënës mazi se këfori Francesca ta bën. E, me mjedra, me drevza, me këtë rrafsh ja u bën. E, ty, ty ca ka tënë, a, ty të këthe në PDK, për të kallzej, rujo. O më dhime të, um, a? E di, e di, a ta sa vesin ta ma këtën. Jo, se, pa, aj, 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 këthe. U kon me LDK-n, Vlerimi. Po, burri i bukurisë me LDK-n, me VV-n, me PDK-n, i ka harxhu krejt partit, tash me preti parti të re mu bo dhe me ta. Ose me krejt u kon, pasha, zor, a? Kush ka thonë? Ikballi. I balli s'rran. E. A? Më shpel se i balli ka djali këtu. Ku është Auloni? A ka mundësi një duartrokitje për Aulonin se më rri gati me fotografi e me video. S'ka djalë më të mirë, edhe për Urbanin një duartrokitje që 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 vesh mirë. Prej kuri beqa ka nisë mu vesh njëjtë se u vesh që njoni ashtu, njoni ashtu, e një kamarier kanë menu që nip ja kanë marrë, ja kanë vjellë këtina. O, këqyre, sonte krejt kena me këcye, përveç beqës. Ky këce nesër, kur t'i bjen men sa ka harxhu sonte. Veç inshallah shpëton për katë të dytë. E, por e ki për tanin. Po i vallahi... Por ja është për ditë gëzueshme. Jo vallahi, është edhe për ditë tjera. Parja, qyre parja, parja është si për të hanë, si për të marrë. Parja është e mirë për të na. Po që nuk ka parja mirë? Po mos me pas pare vallahi kush është. Që qa po i them, janë që të gra që të, se është të trejat. A rrezik e beq. Ja, ka najtë fexh aty me mjedra pa mjedra. Ja, se këtë treja s'ki pare, veç tre ditë të në virë. Edhe ta ngjesin një behan një djali i smut, e që. Valloj feq, po feq, këtë në req, po të kallzoj drejt, si tajna. Po më rrinë me këto nusët e reja se që çfarë vjerë ty në herë mre kur u martej që vjerra plak, si e te ke shumë heske, kur me mojti mëtë për këta kja, edhe 200 vjetë tjetër që e re, që pasha shpirtin e nonës, kjo gjeloze, me mlon, beqen edhe dy herë martej. Se o prish dhe jaja, që që është se me konë maturanta. Që i ka qëshin një se për më doket si ma mrome maturës. A po kesh ti që për keshe tani të ma bo rrafsh. Faleminderit. Nuse, që me në kama për të vjen marrë, unë jem të full që gjysore ti ulin aty. A di mëre kur u martu fexhave që në kom kanaj, unë kom flajke për respekti. Ti Barcelon? Nuse, mere, e hajde shtë të mama, se i kena na di fjallë me fexhën. Fexhë që shi e të një poshtë që të zëtë. A po kalon mirë? Po qysh mos me kalu mirë që çfarë loçke ke marrë? Qëre dhe për të mirë. Për hajr, e me gëzime. Nuse, për hajr, e me gëzime. U trashëgofshe inshallah djalë kur të martoni me njëherë mas një viti. Për hajr e me gëzime, nuse, shpejt po du me të ve diçka. I kena me bija, me halla, me krejt që të, me kunata, me krejt. S'ki nevoj dit për dit vjehrës m'ja hongër shpirtin. Qa të ki njet me thonë, këqyrën sy, mos më shën sy të kuptej se vjerë, këqyrën hun. Qa të ki njet me thonë sonte, që të përmbledha para beqës, para krejtve. S'kam që dhëmë. E ke kry, ja? E ke... Si do? Vjerra me mira, rajo më se ke po qef. Rajo më se ke... Je vjerra me mira, o zot je me faqit këm. Je vjerra ma e mira, je me faqit këm. Që që kënaqe? E din që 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 ranë edhe kënaqe. Këto vjerje, se këto e, që këtë vjerra të sëdit, me një fjallë paradite dhe me një fjallë mazdite, këto 300 vjetë ty mi dauhit. Dhe që thuaj non s'ka si ti paradite, oj non shi qyrë që të kam, mëse të se fajet i ka vjerra. Se ku përshkën, pse përshkën, ka pëdel, pse pëdel, lije më lësho, ljerë mos ishte veti mërzi, ti veç që ta ruje. Ta letë bojnë çka don. Barcelona, qysh me thonë, kanter. A ki me dash që të nanë qysh e ke dash para Agnesës? Kysmet gjithë. Kysmet? Gra ko sa dush, në me bobë s'kon. Qysh të thek edhe beqa për në hamam. Që të fjali ka thonë? Mos e bët mua se ko kamera, mas kamera të kallzoj. Je, je, pe di mirë, vallo. Çka je? A ka ma shtirë për nonën e rrit djali 20 vjetë që të nusa ta bë bëdoll për 5 minuta ta merë. Bëllërën. Feq? Ha? S'ki qa bërë, shi që e keni shnetën, që më qëfar feqe. Pasha shpirtin no. Bukuri, bëllshëm shkëm në përdasma. Veç shlirë, feqen me beqen e kësha shpall vjehrria më të mirë 2025. Ha, lojta. Frizure feqa, që ja vijat e këtyre që vallohi Dafina Zeqiri sët. Pasha zoti pa. Bukuria primer që të më të tua, hajde pak që të më treme. Se i kam dhe fjallë pak me halla, se jenë mësu morë me bute, tash jenë dëra në këtë. Bukuri për hajr? Për hajr. Ku jenë edhe të tjera? Ku e feqa, ku jenë? Ludja. Ja, ja, veç feqa, veç. A veshtria? Bëllkë, kjo valla për nusën tepër bile. Po si bëni jë bëll, bëll, gjymat e qojtë. Gjermania, se ju i shumë si bankomat. Qysh je, që që veshën hëllë se këta dhe me mirë, ku ki pare nuk merë, si ki pare dhe në pegë verës më rrihesh, a ke po beq? Halla që shëni, e kom një ndjenjë bukuri që që kjo shumë e urtë. A që ashtë? Pa, që ti je nervoz, pa se di vesh ti je fort nervoz. A? A që kjo, po po, krejt që shtrëjnë, që to një javë ditë më orë me najt nuk vrehet, a që keni ditë më orë të halakot fi. A që ashtë? A? Ja besh ti edhe s'po vjen ta shpesh. Kjo e vërtet, se kjo vjen për Gjermani edhe krejt u bëhu. Nuk tha, shih sa mirë bja, o ku janë të në qetë sa mirë ahilice. Nuk thash që më ledhni, po thash e halakot, kështu e shpin. Motra me që të ruje, se është krizë, për ta kop najkësh. Ma motra me sani, nga pëtë nuk e vren krizën. A di sa bo rryma qyqë? A di sa bo killa sheqerit? Jo, në Gjermani si interesant. Po da, a me vëtu për intereson Albinin, a mërë të në qafë. Që se vëtën në të kënej qyqe. Hëm të drejtë që krit, a peq? Kush? A, bravo. A ka në një me vetë vendosin shtë? Që, që këtë qyqe në? A tezja është a? Hajde shtë. A beson ku më këcy atë notën notën që ka fitu vetë vendosje. Që është tani pej që asaj natë sheqeri, 13. Qifti jëtë na mërën qafe qyqe. Pa ta lon natë me ty me vetë vendos. Sa ta ka bo rrymën? Sa ta ka bo sheqeri? Ta bo Ja, rryme. unë ke për çmime, a U ishala vish pitonet vje rryma 5.000 euro. Ishala ta pusin. Mirë. 10.000 në të vje se gojle se kam. E kam benzin, te ma si mërziti djelë ta s'kërkon. Qërja mëre benzin, qërja mëre benzin se me turbime këqyrë se she. Benzin 60 euro e kam benzin tanë djelë si pejkare, nije. Për dala të losta, a kiria? Po vallahi dy si pluma. Se pluma në hamam. Aj se këto për mdo këtë rejat e pas të rahatu e tash e këm benzine. Se ta vetë vetë vendosin, ta të rëzik shumë ai. Vetën e më i LDK-n. A i kujtohet me LDK-n? Shiqiri qaq folë, kom të këtë gjuna me ble. Pasha zoti, pa. A kom besë ashtë, pasha dhe me besë që të, eh. Bia, që qa pesën diçka kena marrë nusën, që shin jarë me bujt mos hajdi mo. Eh, nusja pak si nervëz, pak nuk ka qef aty mua në mushan. A që ashtë nusje, për tani mëj. Se që ashtë, ma herët më i pësëm tha. E pasha zëtin. E di më jënë çka thutin, kur gjë më su vetë me kynë s'di kërgjë, se unë e di qa me në te, se së shërda, e. E sa pis ka that, ja. Jo thet, jo thet, jo thet, edhe s'kem nevojë se edhe këto keni lënë. Pasha zë, a kunot? Shë këna mojtë se zoj. Po si zoj besha, s'do për juve, kjo s'është kam hiq. A? Fesh, kalzëm drejt cëllën kunote dhe mas shumti. Po, e ke ngushtu dhe dhe. A? Krejt njëjti. Njo, njo, fesh, me së shërda. Po, jasni, ja. Ja, pe për bia, pe për kunata këtu, se kjo ka dhe këtu E shumë. di për kunota këtu se për bia e di kunota, kunota këtu, kunotat e tua. Jo, si do, jasni, ja, krejt mira. Si do në asnjë pakete, kam jene për... Qyqe! Qysht kam ti? A për më nesh me najt? Ja vlla musa në kësët kanë mojtë reja të super, a peshe? Pëde peshe ullën, valloj si shtatat mretit. Shamine e bardh, flokti pas ke ly me shtaq, pas kanë marrë mirë, të vallahi, jo musa në këheq. Bravo një dorë të kite për feqën. Është me feqën? Feqa me vihë dhe një janë? Me për një nona? Është e përzita. A, Ku don? A, kjo puan ka kështë si Barcelona topin. A, një s'ka lidhe, ku shkon, djeli kije, miri kije. Cëla për të pret? Po, tirti tam tu la pak kështë se jem quës si arushëm ka mu lodha. Uha, shef tu e mësua kje vetë vendosjes. Thuj tana, të të që po. E vetë vendosjes ke qyqa që ja flekse i Albinit. Qëllën e dëmë mas shumë të pejria. Wallahi, po shpjetin tam, njanën. Shpirti tam se tam haveri du. Se që da me, se ma haveri se tjetër. Para jo, bravo e koft nuse që ja pas të kishte mue. Ja gëzën as me fëll. Ja, s'gëzon Ha? Wallahi, ku të që se E pe djelve kënë dhe mas shumë. edhe dje që tu. Cëllë të që ma Po thuj muaj no. Cëllë për qytë, i që se ka qefe ka dhe dasë. Që pjeqën, bravo pjeqën. Ku të të pjeqën, edhe në pjeqën. E more zoti, qysh je ti? E kje të shumë? Qim? U, po ju familjarisht për të shi gjatë, qysh je? Pasha zoti mirë pak. E more qysh e kje parkuhe. Që që për thot tash po martuhem, për ndryshe. Kur i na martuhem na, këtë në herë burrit ka re. Një ditë mos me të rreu, për shemarak që s'po më rrija, që kë? Që ka respekt me të rrej burrit. A tash ai koleri as me folë gëzën. A që është? Jo, me pas gëzën. E, e qysh a po të vjen marre mu bo me ekip të fëmive. Që s'bosh me bu, a? Cili ekip është i bura? Cili ekip Real Madridi. Që s'ba me Barcelonin, a jam malli e do fëmijë do, para me ndo e kanë zonë gjumi kur lujti me Interin. E që s'pa zonë gjumi ta uti, trajneri quhe bëdoll se jetë lu... Që s'ba njëri me... Para me mi pos ma të mëdhaja, ta që vojnë. Që para me Veç para me kur të rritet Jamali. Po, po kur të rritet na i mujna, për që ta s'pi mujna, se një herë kena mujt, a di që ka kaj? A kemi thonë ai sa shitini mësafirëve që kanë ardhur? Faleminderit shumë për krejtve që keni ardhur, e që ka që kur që ma shumë. Po tash, luse, a kemi thonë ai sa vihrës, beqës, naj fjalë që mira dihet mirë. Më vjen mirë që më bashku në këtë familje. Çka tha dhe herë? E shëndeshën foli, këtë djali po fol ka ka gjabe shëruje. Se ka qa folin vesh. Fol edhe herë. Edhe një herë, Po edhe herë, ma mirë, pa hajde, shkoj. Më vjen mirë që më bashku në këtë familje. Pasha shpirtin e nons, pas ka përku nona të të kënue shahadet. Pa të kallëzoj. Ja, i një personalisht me beqe, me fegje, me bija, e me djele, me krejt, veç pa të kallëzoj, me burra e me të ratë mira ke familje i ka. E që shtu që, sa të rua ko me rritës. O vjen me kajt, ma bike fegja, ke kush ke këtë vetë, e këm pasën gjikit hamëm. Shti i vëgël pa di qa pika beq. Ta usha zemrën, no, është i urë bre, vallo është i urë, ti pa sherë. Një tjetë që një behone ka, s'di ajo ke kallëzu shpe. Qatë Barcelonë që e dan. Tjera të natë mira djali i urte i dashtën e krejt. Unë e përshëndes edhe mamën e nuses. Veç nuk për shë. Qysh je? Për hajr. Faleminderit që na ke dhënë çikën për familjen tonë e na kena me kqyrë si çikën tonë. Tje, unë ti poshtë natë që të fegjën një ashtitutën në fillim, e kry punën. A po ne pak të unë qëtë? Qu? Qu një dratë kite për... Që të më tatesh si njës? Ka dhe më tatesh? Qa? E zëtëruna që më qëfar vihre si mi pas 30 vjeq? Për hajr. Ngëm se këta këgja kanë qef të trajtë pite sa me që ke nusa dhe me qitë naj pita naj laknura për peqa. Mësojnë, e mësojnë. Jo, jo, se s'kena kusht këtë, a kem mësu te kallzëm. Po, po, e kom mësu. Që është për, se se jam kusht këtë nuse se ka prue, a të me qitë naj për peqa naj sena. Dhe në Allah. Vjen valla keq që është e pëtheni dim, për kur po vjetë na, veç pizza po blena. Do të dhe bëtë që shë ka dash më martu. Po veç është ko që fegja, pas pas që të një më i keq që ka e ri për peq, peq më për peqit. Po sa kena pas për peq, na ka misë fukara lako i që ty neve. Lakinuri na ka prue neve që ty, lakinuri e pitja, i që ty në vallahide. Faleminderit mirë që je këtu, e faleminderit shumë që e ke bo këtë qikë për neve, e kena marrë për këtë joshkën tonë. Kallzova djali ishte të hane, po të ba me kapë këna mja hek, për Barcelonën. Më tani, me kënje ti? Ai, E kënje. real. Po, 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 e ma këna që zame, ma, uha, iha, ku e kena fisko ki qikën? A je mirë? A niva diçka me thëj? Se kje punën deri nesër e sot, a po të vinë këto tua, se bashkë të tua ta ke pa kur qenë diçka s'të vinë. I nreqi dikën tjetër, a? Pak ma rosh. E këto që i vinë pak ma ronë gëmue, rriti ti shumë e grethi. Po po sa ke, po shqiptari, bashkë e veti nuk shkën. Qashtu është? Qysh ke me kalu me kënatin? Shumë mirë, si shoqe. Hajtë të shani herë një përqafim. Ah, Oh, që leo përqafimin fals, ma dhe in Kina. Që pasha shpirtin në nënth ma tre mujve, Rusi, Ukrainë kanë me kosti. Bënë shoqe, ndashin me knaq fegjën. O bo, musafir, ju që një ulën kejt, a po venishtë të të bojnë e fëtë, edhe ngëm. Edhe nusja, edhe dhëndri, se s'ju këna thirrë për me nejt ulun. Ha? Që atje po shkojnë, se kejt ulun me qonun ko, ma ban. Shi bukuria skenariste. E, bukuri, he. Menaxhere e kina. Po normal se ku mi pru plot atë kohë. O, valloj, ju thej këtë teze, jam nga krejt reja ti du për këta këm të meqme. Tasha, që të lafe kalon. Tasha, zëti po. Hajde mire ka bukur, bravo bukur, e ka njëri bukuri dhe të pështon. Hajde, hajde krejt, qënë, qënë, kërkën, miq, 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 qënë, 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 miq, miq, hajde, hajde. Po me thënë, es një se një foto. Hajde, hajde, krejt për mas atje. Familja ngusht edhe nuses Beq, Beq, Bijat. Hajde krejt që të. Beq, hajde që të nusja, dhëndri që të. Nusja dhëndri që të. Besla Marina, ku je? Hajde Besla Marina. Miq, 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 hajde kështë, miq, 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 miq. Ullë, ullë, ti se unë, unë e prahem bre ulla. Pa ti prahem ta më rritë të drejtë. Gëmbi kejtë të kjeshtë se fatina të bo, shkoj. 1, 2, 3. O zoti u rrit. Ku kena Bes Llamarin, Bes, Bes, hajde këty, Bes. Edhe, ku ki momën? Të t'ja dhe ku je më tra? Pa pak jam me që ta me Të t'ja lude që shi, a i mirë? Musafir të nderum, për hajrë edhe një herë kjo fjalë nusje. Inshallah keni shëndet e lumturi e këtë familje jarsha veç për mira. Mua këtë sonte më ka pru të zjalude bashkë me Besin. Unë me juve kalova shumë mirë, se di ju me mua kalut mira jo, po unë... Unë pak edhe i një familjarisht aty, e merr ma kallaj, se kur s'pi një të zjalude bëllështirë, pa të kallëzoj. Të zjalude këgja rrafsh po ta bëjshe? E di p p h h, e di p p. Bravo, po që shtë të me konsullati, për me jetu gjatë. P p, j, j, ani, ani, mirë, bëll, hajt, po. Unë e vetëvendosja si jo me rrafsh. Po ta më dreqi vetëvendosje që o, o pusit mort ha. Mirë, ja bona, që jeni bo. O pasha zotin, a ju kujtohet me qato vo vetëvendosja që na gjujke? Qato i ka pas vo të Behar Mjeki që na ka bo diçka. Mgjina ka bo se me dash që shtë, unë s'ka bo vakia. E pse po ulni se kena dash, se s'po më një kuptue. Se ju kena thirrë me vlët. Që në, nuse, në mes. Ku nusja? Me djalin në mes. Feqën në mes. Beqën në mes. Po do më Ej, po lu konter. Leje bre më shumë. Do, Hajde se po vallzojna këtë, çika e reja, çika të reja kujni. Ja, ja, pret, pret, mos të lëshoj muzikën. Pret, pret, pret. Hajde bukuri, merri motrat. Merri motrat bukuri. E, Gra, që atje që jeni? Ka qef shumë beqa, kur t'ju shetonve të vallzu, edhe kamermona do të me marrë diçka në kamerë. E jemu ju pa ulën me gishtën hu se marre. Hajde që nuk kejt, hajde, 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 hajde. Hajde se kena darsë me më ju pa kejt të vallzue. Po, namin e ke ba, më se më shërë dhe Edhe që atje, miqtë e kejt. Nusja me djalin në mes, bashkë me Beqën edhe bashkë me Tegjën. Edhe krejt një valle me kap, ku i kena dajt e djalit? Ku jenë dajt? O, daja Ilmi! Jeta Jetulla? O, daja Jetulla, ku është? Ku e daja Jetulla? A dhe bre që pa bia dhe pa daj, kur gjërët, ku je bre daja Jetulla që s'të duke heq? Jam i mroma e shumë të shkurti me mroma, të të marrë daj, që që daj? Nuk është sajde. Ku kje? S'ke si po të A me mena me trëp? Jo, me trëp. Pe di ku e konë. Va, vaj, pe di ku e konë. S'me me kallzue. A mo, qak pe di ku? Vesh, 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 vesh me trëp. S'ka nevojë në vetë që të të kërë si të A i mi që krejt? Po shpirtin tem, nga mi që për them. Që ta dy loqka kanë qef me i po të vallzue. Që ata që i shojnë ulën, këta mërziten. Se ju kanë thirrë për me vallzu mu kënash. Dasëm kena, kanë në këtuhen, le të din kush e dyzi. Edhe beqa e feqa. A ti? Që ato që ka pi miqve të reja që po dokni mirë, hajt. Qënë me vallzu, qënë. I një vesh po dokni mirë, që shë dikësh, hajt. Hajt, hajt, hajt. Edhe ju kullera, i që syzat e, a je për shfajcita? Qu. O, kërrabisht. Vallahi kishim, o Taulant, kishim me papuqe. Tam shaza me na. Nuse hinnes, që shto, poshtë, u të zë. Kush? A që kja ka, kamandant lejtan? Bukuria. Edhe dy bukuri i bënë ma. Besh, faleminderit shumë që isha familjen e juj, dhashtë zoti shëndet e lumturi, ja është veç për të mira për gëzime, unë u knaqa shumë me ju, besoj keni kalu edhe ju, e musolni, vallzoni se e kena këtë djalë për qefi, po dhe nuse në marrë për qefi. Për këto bija, për këto nuse, e për këto kunata, e këtë familje të mirë, e meritojna me kallë. Muzika, shkojmë, faleminderit, natën e mirë, faleminderit shumë. Për xhirime profesionale Urban Studio. Për më shumë informata dhe rezervime, na vizitoni në Facebook, Instagram dhe YouTube, ose në zyrat tona në Prishtinë. Ju mirëpresim!